Në vijim të një informacioni të përsjellë dy ditë më parë nga policia, ku bëjmë dije se efektive të policisë shqiptare kishin bërë ndalimin e shtetësit Vullnet Kolaveri dhe shpallur në kërkim shtetësi Ardinand Petova për vjedhjen e katër banesave dhe lokaleve, policia ka njoftuar përsëri se është bërë i mundur ndalimi i shtetësit Ardinand Petova, 27 vjeç, banues në Sukth. Sipas njoftimit të policisë, efektivat e policisë së Shqiakut kishin bërë ndalimin e shtetësit Vullnet Koloveri, 20 vjeç, banues në Sukth, si dhe kishin filluar procedimin penal për Petovën. Policia ka bërë me dije se specialistët për hetimin e krimit në sajt të veprimeve hetimore profesionale kanë bërë të mundur dokumentimin e katër rasteve të vjedhjeve të banesave dhe dyqaneve nga shtetësit e mësipërm në bashkëpunim. Këto raste vijojnë si më poshtë. Me datën 6/9/2015, në Manës kanë vjedhur banesën e një shtetëse 20 vjeçare, ku kanë marrë një televizion plazma dhe një laptop. Me datën 9/9/2015, në Ardhisht kanë vjedhur banesën e një 49 vjeçari dhe kanë marrë 400.000 lekë, një orë dhe një unaz. Me datën 18/9 në Shijak kanë vjedhur lokalin e një shtetëse 42 vjeçe dhe kanë grabitur një shumë për 25.000 lekësh. Me datën 21/9/2015 në Sukth, Durrës, ata kanë vjedhur në dyqanin një shtetëse 50 vjeçe, ku kanë marrë bijuteri të ndryshme si 400.000 lekë të reja. Patriarki kanë kaluar prokurorisë rreth gjyqësor Durrës për veprime të mëtejshme për veprën penale vjedhje në bashkëpunim.